Ndërro jetë në moshën 30 vjeqare, ylli i TikTokut. Vdes në moshën 30 vjeqare, ylli i TikTokut dhe nëna e dy fëmijëve, Jehane Thomas. Thomas vdicë tragikisht të premten dhe lajme vjen pak dit pasi ajo publikoi një video duke qarë dhe duke i të reguar në gjekësve se kishte dhimbje të të mershme. Mamaja e dashur, e cila me prejardja është nga Don Kasser, la pas gjemt i njak, tre vjeq dhe Elia, një vjeq. Jehane për muaj të tërë kishtë të përdorur platformat e saj të medjave sociale për të dokumentuar betejen e saj me migrenën. Si pas mail online, blogerja ishte diagnostikuar gjithashto me një gjendje të quajtur neuriti optik i cili është rezultat i inflamacionit të nervit optik. Shumë nga videot e fundi që ndao me 67.000 min djekësit e saj o bën në spital, por vetëm 5 dit më par, a ju të regojë si ishte këthyër në shtëpi. Fotoja e fundi që Thomas publikojë në Instagram ishte para 7 dite në të cilën shfaqet për kratë dy djembe. Fansat kanë fiduar tani të shprejnë gushëllimet e ta përkujtojnë atë për mes medjave sociale.